studen së fundmi këngëtari Ron Zaiti jo vetëm që nuk sqaroi pikpyetjet në lidhje me marrëdhënien me Semion, por fjalë kanë qarkulluar në media më shumë, dhe preferon të lirë ashtu si që janë, mes tyre ka pasur një roman, një loje me moderatorin e Glamour Zone, do të bashkëpunoja, do të kaloja një natë ose do të martohesha, do të them tre vajza dhe ti do të zgjedhësh, do të kisha bashkëpunuar me Semion Upajn, do kisha kaluar një natë me Bora Zemanin dhe do të isha martuar me Elvana Gjatën. U shprej Roni. Kujtojmë se pak kohë më parë Semi ka deklaruar se kënga është fshirë nga platforma YouTube nga Roni. Duke sqaruar të vërtetën e deklaratës së Semit, Roni ka zbuluar se në fakt fajtor për fshirjen e këngës është Dafina Zeqiri, me të cilën Roni tha se nuk bashkëpunon më, se kam fshirur këngën. Ajo është keq interpretuar prej Semit. Unë kam qenë pjesë e grupit të Money Music, që nuk jam më pjesë e tij. Tani jam vetë. Shkaki i heqjes të gjitha këngëve dhe të gjitha rrjeteve sociale ka qenë shtëpia muzikore për shkak se nuk jam më i kontaktuar prej tyre, nuk marr më pjesë në shtëpinë e tyre muzikore. Arsyen se di, por vendimi ka qenë i drejtuesit së shtëpisë muzikore Dafina Zeqirit, e cila ka vendosur me i heqë të gjitha këngët për YouTube-it dhe ashtu ka ndodhur. Nuk jam hequr, nuk janë hequr nga unë, se nuk kam pasur akses, ka qenë pronë shtëpisë muzikore. Tharoni tek se ishte i ftuar në Glamour Zone.